Tashi. Yjet ju japin një nxitje projekteve tuaja duke i ngarkuar ato me energji të reja. Ndoshta është e përshtatshme t'i jepni mjedisit ku keni në plan të ushtroni aktivitetin tuaj një vëzhgim të mirë. Takimi rastësishëm me një person me të cilin keni qenë fshehurazi i dashuruar do të rizgjojë ndjenja të përzierja. Demi, yjet e favorshëm do t'ju ofrojnë mjetet e duhura për të marrë atë që dëshironi. Një ditë e shënuar kjo e sotmja, një shoqëri e madhe dhe një dëshirë për të qenë me të tjerët do të zbukurojë ditën tuaj. Është koha e duhur për të zgjeruar rrethin e të njohurve, por edhe për të rilidhur marrëdhëniet e vjetra ose miqësitë e lira. Një humor i mirë do t'ju ndihmojë të arrini rezultate të kënaqshme edhe në punë. Binjakët, momenti është inkurajues për të realizuar një projekt të ri, por edhe për të rishikuar disa situata që kërkojnë angazhimin tuaj më të madh. Bëni ushtrime fizike dhe shëtitje të gjata, pa harruar të kujdeseni për pamjen tuaj. Një ngjarje e veçantë, siç është deklarata e dashurisë ose një udhtim i papritur, do ta bëjë disi ditën entuziaste. Gaforia. Edhe nëse ndjeni nën presion, përsëri mund të përmbushni angazhimet tuaja, të cilat janë gjithnjë dhe më të shumta dhe interesante. Hëna në binjakë sugjeron një ditë që nuk është e lehtë për të menaxhuar veçanërisht për marrëdhëniet. Ata që tashmë janë duke përjetuar një moment pasigurie, të karakterizuar nga probleme dhe tensione, do të jenë në gjendje të marrin një vendim drastik, siç është prishja e një marrëdhënie të lodhur. Luani, lundroni me erën, fal një qielli të favorshëm që u vendos në gjendjen e duhur shpirtërore për të përballur dhe ka përcyer çdo problem me qetësi. Në punë gjithçka shkon sipas dëshirave tuaja, ndoshta edhe më tej. Në dashuri, mbrëmja do krijojë atmosferë romantike dhe ëndërruese, nga të cilat edhe ju, përgjithsisht nuk ju pëlqejnë gjërat romantike, do t'i shijoni pa mas. Virgjëresha, ditë kritike për shkak të hënës së kundërt, ju duhet të mësoni të jeni më pak të prekshëm nëse doni që imazhi juaj publik të mos pësoj goditje të bujshme. Parat janë në plan të parë, mos lejoni që të tërhiqeni nga një kokë që nuk do ju çojë askund. Mbajni këmbët në tokë si gjithmonë dhe shijoni shoqërinë e miqve. Peshorja, është një ditë dinamike ajo që ju pret plot lajme që papritmas hyjnë në jetën tuaj dhe do t'ju bëjnë konfuz. Nga puna tek dashuria, ju jeni plotësisht në gjendje të kuptoni se cilat janë zgjedhjet fituese dhe cilën rrugë duhet të ndiqni. Planetet e dashurisë janë një margaritar i vërtet, si për ata që jetojnë një marrëdhënie solide, ashtu edhe për beqarët, të cilët do kenë lehtësi të madhe për të krijuar një lidhje. Akrepi, mos keni dyshime për projektet e mbetura në sirtar, ato së shpejti do bën realitet, sepse ju jeni qendra e vëmendjes yjore. Do rrezatoni gjallëri nga të gjitha porët, do të keni fat në gjithçka dhe miqtë do të kenë të vështirë të ndeshin me ju. Do të ofroni emocione të mëdha edhe për partnerët më të kontrolluar, fal hënës në fushën e tetë që u bën sensual dhe të pasionuar sikur më parë. Shigjetari, fillimi i ditës me kundërshtimin e hënës është një arritje që do të vinde në provë dhe një superhero. Pasiguri dhe dyshimet në fakt ju shqetësojnë. Përdorni sensin e humorit për të arritur aty ku ju doni. Kujdes me dyshimet tuaja pasi janë vetëm fryti një imagjinate të zjarrtë. Në fushën e dashurisë, jini mirë, përpiquni të kuptoni nevojat e partnerit tuaj si dhe ato tuaja. Britjapi, fusha juaj e 6 është e pushtuar nga hëna sot. Ka disa raste për të dhënë një ndryshim interesant në aspektet më konkrete të ekzistencës tuaj. Mos i nënvlerësoni gjërat e vogla dhe vendosni tuajat në gjithçka që bëni. Njerëzit e afërt me ju do t'ju tregojnë afeksionin e tyre duke ju dhënë diçka më shumë se zakonisht. Merrni pak kohë për veten tuaj. Ujori, hëna në binjakët është e mjaftueshme që t'ju bëjnë të ktheheni te zotit e vetes, nervave tuaja dhe për të shkuar drejt një dite relaksuese, por jo të parancishme. Takimet e papritura me miqtë e vjetër, ëndrat dhe kujtimet që kthehen butësisht në mendje, do ju bëjnë mjaft nostalgjik. Ai duke pritur për një histori dashurie, sipas yjeve, ai tashmë mund të qarkullojë më në afërsinë tuaj, vetëm shikoni përreth jush. Peshqit, tre yje në pozicione armiqësore përfshirë Merkurin dhe Neptunin paralajmërojnë një ditë të vështirë këndore për shumicën prej jush. Ju do duhet të punoni shumë, gjë që do ju jap disa arsye për t'u ankuar. Sa momente me partnerin tuaj mund t'u shkaktojnë acarim dhe çorientim.